Ju përshëndes miq të News 24, jemi së bashku në Sport News për motoret e fundit nga sporti. Ledio Pano, ikona e klubit të Partizanit, në një intervist për News 24, analizoi këtë edicion të Abisnet Superiore. Pano undal të paracitja e demave në këto 8 javë, çfarë i mungon në këmbëvështrimin e ti dhe çfarë ka Tirana më shumë se rivalët e tyre të përjetëshëm. Një gjiro për para fundit të fazës së parë të Abisnet Superiore, skuadra e Partizanit kryeson në tabelën e klasifikimit, por pa diskutim ndiqet hapasapi nga Tirana. Të dyja klubet e kryeqytetit nuk janë shfaqur brillante, por pa diskutim që janë disi më mirë se skuadrat e tjera. Për gjitha këto, kam kënaqësinë që sot në Sport News ti diskutoj me trajnerin Ledio Pano, i cili gjithashtu është dhe ikonë e klubit të Partizanit. Profesor, përshëndetje dhe mirë se erdhët në Sport News. Faleminderit edhe juve. Profesor, në 8 javët e para, skuadra e Partizanit ka arritur të marrë 16 pikë dhe kryeson në tabelën e klasifikimit, por për te shifrave dukshëm i mungon diçka. Çfarë nuk shkon në këndvështrimin tuaj? Është një 8 javësh i cili, të them të drejtën, është i kënaqshëm. Për mendimin tim është i kënaqshëm nga gjitha ekipet. Të bukur e kanë bërë Erzeni, të bukur e ka bërë Bylysi, të bukur e kanë bërë dhe këto ekipet e vogla në Thonjza, të cilët kanë dhënë maksimumin dhe kanë marrë rezultate pozitive edhe me ekipet e mëdhaja. Të flasësh për Partizanin, sigurisht që çdo fjalë tjetër është e kotë të thuhet për derisa është në vendin e parë. Ne që kemi qenë pjesë e atij klubi dhe deri diku dhe jemi, por do jemi gjithmonë, sigurisht që kërkojmë diçka më tepër. Kërkojmë diçka më tepër sepse vetë historia e këtij klubi na bën të kërkojmë diçka më tepër. Në përgjithësi Partizani ka luajtur mirë. Ka luajtur mirë me ndeshje me cilësi, me aksione të rrjedhshme, por që finalizimi ka munguar. Edhe pse ka një skuk i cili gjithë bara e ekipit është varur ke ai, besoj që nuk ka qenë ai skuka që ne të gjithë presim apo ai skuka i vjetshëm që në çdo rast edhe shënonte. Ndoshta përgjegjësia që ka rënë mbi këtë sulmues bën që edhe këmbët të mos jenë mos t'i bindet. Ka Partizani për mendimin tim si vjet është një ekip i cili e ka potencialin për të luftuar deri në fund. Ajo që un kam dilemë është menaxhimi që duhet i bëhet këtyre lojtarëve deri në fund për të qenë ata të parët në finish. Është një ekip me djem të ri i sapo formuar me shumë hyrje dalje e cila e kam thënë dhe shumë herë që nuk është e mirë në një ekip. Megjithatë ata që merren me ekipin e din më mirë dhe po mundohen besoj që të prodhojnë një ekip kompetitiv për kampionatin. Përmendët dhe ju pak të varësin ndaj skukës, i cili në 4 gola i ka dhënë 12 pikë Partizanit. Megjithatë trajneri Kolela nuk e sheh këtë si shqetësim. Ju si mendoni? Duket sikur ka probleme sulmi sepse janë të varur gjithë nga skuka. Aty ka lojtar shumë të mirë. Ka lojtar është Cara i cili për mendimin tim është një nga lojtarët që sulmuesit që mund të hyjë në zonë, mund të marrë penalti, mund të godasë portën, mund të triblojë, mund të bëj një pase 1-2 në brenda zonës. Pra, është një lojtar i cili i duhet sulmit Partizanit. Por është edhe Da Silva, edhe pse me ato oscilacionet e veta, unë besoj që është një lojtar me potencial dhe i vlefshëm për një ekip. Është Hoti, një lojtar tjetër cilësor që ka ardhur nga Tirana, por që me dëmtimet e shumta ka bërë që mos tjetë në 100% që në ti. Ajo që mua më shqetson është pak faza e mbrojtjes, ose më mirë qëndra e mbrojtjes. Nuk është më, për mua nuk është më ai bitri që ka qenë, ai bitri luftarak që mbante i vetëm mbrojtjen, por duke u graduar edhe si kapiten, besoj që i ka hypur pak vetja në qefe dhe do të bëj gjërat cilat nga një herë e nxjerrin edhe zbuluar. Megjithatë, mesfusha është një mesfush potente, mund të them, edhe pse ndoshta Murataj nuk është ai lojtari cilësor që duhet të jetë edhe një cilësor, sepse duke pasur edhe Matondën, një lojtar me potencial të jashtëzakonshëm,
por që duhet lidhen të tre ose të katër lojtarë që mund të luajnë në mesfush, duhet kenë atë kimin e tyre për të lidhur dhe për të dhënë akoma më tepër. Mbetemi pak te sulmi, përmendët disa emra që janë... Pika e dobët e çdo ekipi është sulmi. Sulmi, por megjithatë te Tirana nuk kanë një potencial të tillë si te Partizani, por janë më të saktë për paraportës. Unë kam thënë, Tirana ka një stil tjetër loje. Në qoftë se Partizani është më i fuqishëm, më i rjeshëm, vrapon më tepër, ka më tepër ritëm, tek Tirana janë më cinik, janë më teknik, pra lojtarët edhe të mesfushës, por edhe të sulmit janë lojtarë cinik, me teknik të mirë, me shpejtësi dhe që lidhen me njëri tjetrin. Në qoftë se Xhixha me Seferin vjet u lidhshin shumë mirë, pra shërbenin për njëri tjetrin, por edhe shënonin. Sot si vjet Xhixha shohin edhe me Asanin, por edhe me këtë lojtarin e fundit brazilianin, edhe pse ai nuk është në 100% e tij, duket që është një lojtar i cili ka atë psikologjinë e lojës, ka teknikën, ka dhe shpejtësin, por që nuk është futur akoma në lojën e Tiranës. Tirana ka diçka që nuk e ka Partizani, ka lojtar teknik, lojtar që luajnë poshtë, lojtar që luajnë me pasin e shkurtër, por që luajnë shpejt. Janë më të sakt, prandaj dhe Tiranës i kanë dalë ato aksionet e rrjedhshme që kanë gjë edhe në derbi, vetëm nga një pasim i gjatë i mbrojtësit me Xhixhën, me shpejtësinë e tij, nga një gabim i portierit, mundi të shënoj. Pra, janë më të sakt këtë Tirana dhe janë më cinik. Çfarë duhet ndrojë më sakt Partizani për të vijuar këtë ecurinë pozitive, mund të themi që të luftojë për titullin e kampion deri në fund, pa diskutim? Partizani duhet të ndrojë atë marrëdhënien që duhet të kenë lojtarët e sulmit me njëri tjetër, sepse i shoh shumë të angazhuar secilin për të shënuar vetë. Pra nuk shërbejnë për shokun, nuk janë altruist. E shohim Skukën që është shumë larg portës, e merr topin, bën veprime të cilat ai duhet i bëjnë zonë. Jo, është një lojtar zone, një lojtar që e njeh shumë mirë portën, por puna është e mesfushorëve dhe lojtarëve tjerë që tash ti shërbejnë këti lojtari për të shënuar. Kemi parë gol Skukës duke e marrë topin nga mesi fushës edhe duke vrapuar deri ke porta. Ai e ka potencialin. E rëndësishme është që ai të mësojë që ka një potencial tjetër, që njeh portën, është një sulmues shumë i fort në brenda zonës dhe duke ju servirur topi, ai është do jetë shumë i gatshëm për të shënuar. A do të ndikojnë këto përballje derbi tek fatet e sezonit për të dyja skuadrat, sepse kemi parë që ndikon shumë në aspektin psikologjik? Patjetër. Sigurisht, ndikimi më i madh është nga ana psikologjike, nuk është nga ana e pikëve, sepse 3 pikë janë në derbi, 3 pikë janë edhe me ekipet e vogla. Në qoftë se Partizani do të fitonte pardje me Kastriotin, pra do të ishte përsëri 3 pikë, edhe pse u mund në derbi. Sigurisht, derbi është ajo ndeshja kryesore dhe merr përqindjen më të madhe nga ana psikologjike, por që nuk është gjithçka vetëm derbi. Derbi, unë them ekipet e vogla, sepse gjithmonë ekipet e mëdha kanë pasur një mentalitet që ekipet e vogla mundësh lehtë. Por duke parë që Partizani më tepër pikë ka humbur me këto ekipet e vogla, sepse edhe ndoshta i ka neglizhuar, por është edhe kjo ana tjetër pastaj e altruistit që kanë këta futbollistë. Ju si e shihni këtë sezon të Abisnet Superiore, në rafsh konkurrence, por dhe niveli, mund të themi, është më i dobët apo më i fort nga sezoni i kaluar? Të them të drejtën, sezoni i kaluar ishte një sezon i cili shumë ekipe luajtën në fusha jashtë fushës tyre. Pra, Kuksi luante jashtë, Egnatia luante jashtë, Teuta luante jashtë, Partizani luan, ka vite që luan jashtë, nuk luan në fushën e sa. Pra, ishin shumë fusha në rekonstruksion dhe u bë një kampionat ndoshta i lodhshëm. Si vjetë është më ndryshe. Ekipet kanë fushat e tyre përveç Erzenit, besoj që gjitha ekipet kanë fushat e tyre. Dhe unë besoj që është më i mirë se sa i vjetshmi, por që jo aty ku duhet. Jo aty me nivelin që duhet ketë superioria. Niveli duket tek lojtarët që kanë në ekipin kombëtar.
sa më shumë lojtarë kesh në ekipin kombëtar, aq dhe më i lartë besoj është niveli i kampionatit. Në momentin që ti nuk ke lojtar në ekipin kombëtar, sepse shumica janë apo të gjithë janë nga jashtë, luajnë jashtë, atëherë edhe niveli duket që nuk është ai që duhet të jetë. Profesor, faleminderit që pranuat të ishit sot në Sport News dhe suksese. Faleminderit dhe juve.